Organizatet e shëqëri civile janë drejtuar me një propozim partive politike në lidhje me reformën zjedhore, ku kërkojnë njësjen urgjente të një procesi gjithë përshires për ndryshimin e sistemit zjedhore, reformimin e ligjit për partit politike, financimin e elektoral dhe administrimin e zjedhive. Pikë se pari këtë organizata kërkojnë të jenë aktor të këti produkti, që si pas tyri duhet lënë në dorë ekspertve. Procesi i debatit mbi reformën në sistemin zjedhore dhe legislacionin plotësues të realizohet kryesisht mbi bazë ekspertize, përmes ekspertëve të pavarur shqiptar dhe ndërkombëtar dhe ekspertëve të partive politike. Vendimarrja politike të jetë vijim i produktit të ekspertizës dhe jo e kundërta. Sa i përket ndryshimit të sistemit, shoqëria civile del me dy propozime bazuar te përvoja më në Shqipëri dhe rajon. Sistemi proporcional me lista të hapura shumë emërore të partive, ku zgjedhjet e votuesve përcaktojnë rendin në listë me një zonë zgjedhore kombëtar, me prag elektoral 2.5% për partit dhe 4% për koalicionet. Sistem mix i aplikuar në 1992 në Shqipëri, me 100 zona në majoritar dhe formull kompensuese me 20 mandate në proporcional komtar me prag elektoral 2.5%. Organizatët e shëqëri civile që përjen të vedish me se asin sistem nuk është garanci në vetë vete për zjedhe me standartet e larta, ndaj apelojnë që të konsiderohet nevoja për një liqë të ri bashkohor për partit politike, një liqë të ri në bifinansimin elektoral, si dhe heqen e monopolit partive në biprocesin e administrimit zjedhor.